Të kalosh në trotuaret e qytetit të Shkodrës çdo ditë më shumë po bëhet më e vështirë. Nëse në qendër të qytetit apo rrugët kryesore afër qendrave janë të zëna nga tavolinat e lokaleve, tregtarë të ndryshëm apo dhe subjekte të ndryshme, ndryshe ndodh në pjesët periferike të qytetit. Në trotuaret e zonës së ish fermentimit trotuaret janë të aksesueshme nga qytetarët, por jo plotësisht. Qartazi në dy anët e rrugës, vendet ku ecin kalimtarët janë të zëna me e barishte që në pjesë të ndryshme kanë arritur deri në disa metra. Po ashtu nuk mungojnë as papastërtitë, apo pse jo, edhe grumbuj inerte e mbetjeve të tjera. Në këtë aks rrugor, shpejtësia mjeteve motorike është e madhe për shkak të hapësirës dhe një trafiku jo të rënduar, gjë e cila shton rrezikun për aksidente në rastet kur kalimtarët apo më shumë ata që ecin në biçikletë duhet të lënë trotuarin dhe të zbresin në rrugë. Nga një vëzhgim në vetëm pak minuta, nuk është e vështirë të kuptohet se atje shërbimi i pastrimit dhe gjelbrimit është inekzistent. Natyrisht që qytetarët paguajnë taksa bashkisë Shkodër edhe për atë pjesë për ta pastruar dhe gjelbruar, por taksat e tyre nuk janë kthyer një shërbim të mirë dhe eficient për ta. Trotuaret në dy anët e rrugës janë lënë harrez dhe askush nuk ka menduar që të paktën t'i pastroj në mënyrë që qytetarët atyre zonave të kenë lehtësi në lëvizje. Jo vetëm se janë lagje të mbipopulluara me shumë banorë, por gjithashtu atje ndodhen disa fabrika të ndryshme dhe përshkojnë një numër i madh punëtorësh. Imazhi i qytetit të Shkodrës dhe pjesë të saj janë edhe zonat periferike për cilat vëmendja dhe kujdesi pothuajse nuk ekziston.